Flasim për politikën dhe duket se zhvillimet më të forta pas zgjedhjeve janë zhvendosur në Partinë Demokratike. Për këtë do të flasim në një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren tonë Arestina Skënderi. Arestina, mirëmbrëma. Të përshëndes, kënaqësi që jemi në komunikim. Një ditë pas zgjedhjeve nisën të flisnin disa zëra të cilët kërkonin dorëheqjen e zotit Basha si pasojë humbjes së zgjedhjeve. Çfarë dite ka qenë kjo në lidhje me këtë debat në Partinë Demokratike? Po në fakt Arlind, mjaftë vërtet në Partinë Demokratike me njëherë pra pas humbjes, pas daljes e rezultatit të zgjedhjeve të 25 prillit, ka pasur zëra të shumtë që kanë kërkuar pra dorëheqjen e kreut demokrat Lulzim Basha, por ditën e sotme vlen të theksojmë se ka pasur diçka më ndryshe. Ka qenë pikërisht zoti Ardian Kollozi, ish kryetari i Partisë Demokratike në qytetin e Vlorës, i cili ka bërë thirrje pra për një opozitë të bashkuar. Ai ka ftuar eksponent Partisë Demokratike, të cilët janë edhe të vjetër pra në kontributin e tyre në këtë parti të bëhen bashkë dhe të ofrojnë shqiptarëve një ofertë më serioze politike dhe një ofertë më të mirë opozitare. Zoti Kollozi gjithashtu ka theksuar se nuk është momenti pra që ne të bëjmë thirrje kreut demokrat që do të tërhiqet apo të lë mandatin apo të lë drejtimin e Partisë Demokratike, por është momenti që të bëhemi të gjithë bashkë dhe të ofrojmë shqiptarëve diçka më të mirë, pasi sipas tij zgjedhjet e 25 prillit e vërtetuan që deri më tani nuk patëm pra një ofertë serioze për shqiptarët që të ndryshonin. Ai thekson se në rast se gjithë kjo do të realizohet, pra gjithë demokratët do t'i bashkohen kësaj thirrje, atëherë do të kemi pra një opozitë më të bashkuar dhe më njëherë majoranca do të largohet nga qeverisja, të cilën e siguroi edhe për 4 vitet e ardhshme. Po aksionin e brendshëm si e ka zhvilluar Partia Demokratike gjatë ditës së sotme, Arestina? Pra flasim për pretendimet për manipulim të procesit zgjedhor që janë artikuluar gjatë ditës djeshme dhe më herët. Po Arlin, në fakt pas humbjes pra së 25 prillit, kreu demokrat ka pasur edhe një deklaratë më njëherë pas rezultatit ku ka theksuar pra e ka theksuar të gjithë procesin zgjedhor si një masakër elektorale, pasi sipas tij ka pasur shkelje ligjore, shitblerje votës apo çdo gjë tjetër që mund të synojë pra votimin e lirë të shqiptarëve. Në fakt ditën e sotme Partia Demokratike ka pasur denoncimin e parë të nisur pra pikërisht në qytetin e Elbasanit, atje ku disa javë më parë patëm dhe një incident, konflikt fra fizik ku përfundoi me një vrasje pra dhe me një viktimë. Ka të bëjë pikërisht në fakt me deklaratën e prokurorit të kësaj çështje, ku ka theksuar se në atë ditë pra mjetet që ndodheshin atje, të cilët ishin dhe patarga, nuk përmbanin pra asnjë mjet identifikimi, kartë identiteti apo pasaportë të personave, çka përbën pra të çonte në një le të themi shitblerje të votës apo cënim të votës së shqiptarëve. Në fakt menjëherë pra pas kësaj deklarate ku ka qenë një ditë pas vrasjes se zotit të Pjerin Gjuvanit, me njëherë pas kësaj është dhënë masa e sigurisë për autorin e vrasjes dhe ku prokurori shihet pra të deklaroj, le të themi, të ketë një deklarat ndryshe ku thekson pra që në mjetin, automjetin para patarga janë gjetur mjetin identifikimi, pasaporta, gjithashtu dhe një blok ku shkueshen të gjithë emrat e qytetarëve të cilët tani më duket pra se e kishin shitur votën. Ky ka qenë në fakt rasti i parë që Partia Demokratike ka bërë ditën e sotme për sa i përket atë që e konsideron pra tani me masakër elektorale, por një përfaqësues i Partisë Demokratike ka deklaruar se kjo është vetëm rasti i parë dhe do të vijojnë pra deri në fund për të pasur gjitha denoncimet me fakte dhe zë edhe figurë deri në fund dhe për ta përfunduar pra le të themi për ato të cilën ata kërkojnë pra të mos i lejojnë majorancën të vijojë dhe 4 vite të tjera të ketë qeverisje në vendit. Arestina Skënderi, falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë.